Halleluja. Lavdi Zotit. Lavdia i qoft Zotit. Sot dhe në përjetësi. Lavdia i qoft Jezus Krishti. Halleluja. Lavdi Jezusit. Lavdi Zotit, lavdi Zotit, lavdi Zotit. Lavdia i qoft Zotit ton të gjithë pushtetshëm. Lavdia i qoft Jezus Krishtit, Zotit ton. Haleluja. Shpresa mirëmbrëma. Ej, e di çfarë mendova sot? Thash, wow. On thash që do lutesha për martesën e shpresës dhe pastaj harrova. Po thash sonte në darkë. Dhe ja, Zotit donte që ti t'i ishe e para. Lavdia i qoft Zotit. Mirëmbrëma Miranda, Lule, Vera, mirëmbrëma Fatime, mirëmbrëma Sandri, mirëmbrëma. Lavdia i qoft Zotit. Mirëmbrëma Orieta. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, po shpresa. Megjithëse jemi lutur, sonte jemi lutur me Gentën edhe me Elisabetën. Më thënë Zoti deshi që ne të takojmë sot të lutemi dhe jemi lutur për martesën tënde dhe për gjithë martesat e shtatorit. Diana mirëmbrëma, Juliana mirëmbrëma, Ana mirëmbrëma. Amen Miranda, po bite Perëndis ndriçojnë. Të gjithë bite Perëndis ndriçojnë. Lavdia i qoftë Zotit. Thash të luem një qik, pra ndaj thash të altë vend qik shu, në qik ngjyra. Lavdia i qoftë Zotit. Haleluja. Ju lutem shpërndajeni faqen. Shpërndajeni faqen, shpërndajeni faqen sa të mundni. Mirëmbrëma edhe nga TikTok. Ju përshëndes të gjithve në TikTok. Bravo Miranda. Lavdia i qoftë Zotit. Mirëmbrëma motër Dile, na ke munguar. Lavdi Zotit. Me zi po të presim, Perëndia të krijoj ko. Rovena mirëmbrëma. Orieta mirëmbrëma e bekuar. Lavdia i qoftë Zotit. Shumë faleminderit. Bledi mirëmbrëma. Kefsere mirëmbrëma. Tani, më thoni pak si më dëgjohet zeri, se shikoni që më ka bler Juliani. Më ka bler këtë mikrofonin, më tha që të dali zëri më mirë. Më tha një mikrofon këtu, një mikrofon këtu, lëre, lëre si është bërë këtu. Vetëm një tavolin për të qënë nuk kam, e dini ku i kam vënë këto gjëra? Mbi atë që e kuros. Mbi tavolinën që e kuros, i kam vënë gjithë këto gjëra, do më thanë. Mikrofona kam plot tani, tani një tavolin të më blej. Mirëmbrëma Ingrid, Leta, Elsa. Mirëmbrëma, mirëmbrëma Tana. Mirëmbrëma Ilir. Denis mirëmbrëma. Bia e Zotit mirëmbrëma. Natasha mirëmbrëma. Rudi mirëmbrëma. Do me thënë zëri më dëgjohet shumë mirë. Ok, mirëmbrëma Violeta. Besim mirëmbrëma. Liza mirëmbrëma, Dart mirëmbrëma, Shpresa mirëmbrëma, Genta mirëmbrëma, mirëmbrëma dhe njëherë. Haleluja, Arta mirëmbrëma, Lirie mirëmbrëma. E disa më gëzon zëmra kur i shikoj disa njerëz që një farë periudhe kishin ikur dhe tani janë kthyer përsëri. Mua, lavdi Zoti. Raimonda mirëmbrëma, Landi mirëmbrëma, Mirela mirëmbrëma e bekuar. Motër Sherife mirëmbrëma. Yusuf mirëmbrëma, Taqo mirëmbrëma.
Zelian mirëmbrëma. Tana mirëmbrëma. Nikola mirëmbrëma. Haleluja, wow, laftia i qof Zotit për ju të gjithë. Blerina mirëmbrëma. Lafti Zotit. Ju lutem edhe ju të TikTokut shpërndajni faqen. Shpërndajni faqen ju lutem, drita mirëmbrëma. Zana mirëmbrëma. Haleluja. Mirëmbrëma i bekuar, mirëmbrëma. Laftia i qof Zotit. Bekime drita, laftia i qof Zotit për ty. Drita, je nga Pogradeci ti? Dervishi kam tezen, prandaj po pyes një çik. Familjen e tezes, Ilir mirëmbrëma, Mustafa mirëmbrëma, laftia i qof Zotit për ju. O bekim, o Ilir, o bekim, Elvira mirëmbrëma, atër nesër në orën 10. Kemi motër Elvirën live. Lafti Zotit! Juhu! Pra, nesër në orën 10, anga cëriku, ok. Nesër në orën 10, kemi Elvira Shkullakun live. Pra ndaj, merë një ko, dhe ndishni live nesër në orën 10 dhe bekohuni me Elvirën, jam e sigur që shumë prej jush ju ka munguar Elvira, sepse gjithve na ka munguar faktikisht, dhe Zoti ta bekoj, edhe ta udhëheqë dhe ta drejtoj në gjithçka. Po, lavdi Zotit, Elvira. Diana mirëmbrëma, Megi mirëmbrëma. Lindita, Zotit, dash Zotit të na rregulloj këtë për të ftuar njerëz live, sepse do lutemi, lutuni pak për këtë që Zotit të na i rregulloj çfarë problemi kemi, sepse nuk mund të ftojmë njerëz live. Natasha mirëmbrëma. Maraki mirëmbrëma. Ta ftoj njërë Genta Kamenicën, më bëj një koment Genta vetëm për ta provuar. Jonida mirëmbrëma. Pranvera mirëmbrëma. Haleluja, lavdia i qof Zotit. Isaja mirëmbrëma, Ana mirëmbrëma. Po i lirë. Ti bë një agenta e ke fikur kamerën, më thot që e ke kamerën e mbyllur. Irma mirëmbrëma. Gramshi mirëmbrëma. Esmeralda mirëmbrëma. Thorsten mirëmbrëma. Agron mirëmbrëma. Dilore mirëmbrëma. Haleluja, lafti Zotit për ju. Lafti Zotit, lafti Zotit, avni mirëmbrëma. Lafti a i qop Zotit. Diana mirëmbrëma e bekuar. Albana mirëmbrëma. Amen, Genta. Tani është kamera e ndezur të këty, po provoj të tëftoj njerë. Bu, më thot se fton dot. Juliana mirëmbrëma, e provova, por nuk më thot që nuk ftoj dot. Të nisa ty Miranda tani një ftes, pa shikoj njërë. Avni mirëmbrëma, Rutina mirëmbrëma, Jonida Baboqi mirëmbrëma. Haleluja. Laftia i qof Zotit. Lavdia i qof Zotit për të gjithë ju. Haleluja. O Zot, faleminderit, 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 faleminderit. Zotit qof lavdia, merë autoritet tani në këtë natë.
Fjala jote le tjetë ndërtuse, fjala jote le tjetë kuruse, fjala jote le tjetë liruse, fjala jote, Zotë i Mishenjtë, le tjetë e gjatë. Faleminderit Zotë që ti je në mesin tonë, faleminderit që ti je rranja, pema, ushqysja, koka, çdo gjë e kësaj kishe, Zotë. Dhe ne të adhurojmë dhe të falenderojmë, Perëndi. Faleminderit Zotë i Shenjtë që je në mesin tonë dhe je duke vepruar fuqishëm. Faleminderit për çdo gjë që je duke bërë dhe do të bësh në mesin tonë. Faleminderit Zotë që je një Zot i gjallë. U madhështofsh ti në këtë natë, Zotë, dhe çdo gjë që vjen prej teje le të vijë tek ne. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Atëherë unë ju përshëndes edhe njëherë, mirë mbrëma të bekuar. Ju jeni live sot tek Kisha Online, Jezus Krishti është Zot i gjithë shqiptforcëve. Unë jam pastore Alketa Auer, dhe jam 50 vjeçe dhe jam e martuar, kam 3 fëmijë dhe kam 2 vajza, një djalë. Vi nga Vlora, e dua shumë Vlorën. Mos më zëmrojnë të tjerët, do më thamë, po Vlorën e dua shumë. Dhe ja, të dashur, e dua Jezus Krishtin më shumë se Vlorën, më shumë se veten, më shumë se familjen time, më shumë se gjithçka në këtë botë, dua Zotin. Dhe kam 30 vjet gati e krishterë. Unë nuk kam qenë e krishterë. Në fillim kam qenë muslimane, por më vonë njohta Jezus Krishtin, i cili e preku kaq thellë zemrën time sa kuptova që ai është Zoti im. Çdo njeriu vjen një moment që duhet të bëjë një zgjidhje. Dhe kur erdhi momenti që unë të bëja zgjidhjen, Zoti më mirë më të them që më zgjodhi mua. Sepse ai më hapi zemrën për Krishtin. Unë isha duke kërkuar, unë kaloja net në lutje. Kaloja net duke u lutur, por jo Zotit Jezus Krisht. Dhe asnjëra i boshllëku në zemrën time nuk u mbush. Deri ditën kur unë thirra Jezus Krishtin në jetën time. Dhe unë pash që ky Zot nuk më gjykonte. Ky Zot nuk më dënonte. Ky Zot nuk kërkon të vdekjen time. Ky Zot do të më të mirë për mua. Edhe dashuria e ti më bëri kaq, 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 kaq të but në zëmërën time, sa unë u dashurova me te, edhe ja ku jam edhe pas 30 vitesh, po e dashuruar me këtë Zot, që nuk më largoj as njerë nga prania e ti. Në këto vite, ka pasur faza kur unë kam ikur, por Zotin nuk ka lëvizur nga premtimet e ti. Unë jam penguar, jam rëzuar, por Zotin nuk më ka lënë të rëzohem, nuk më ka lënë të rishtrire rëzuar, dhe nuk më ka braktisur. Në momentet kur jam rëzuar, ai ka shëndruar aty me dorën gati që unë të kapja dorën e ti. Dhe, kur unë i kam humbur shpresa, ai më ka thënë, le ta fillojmë përsëri nga fillimi. Le të rifillojmë edhe njëherë. Kur nuk u mërzit me mua në këto 30 vite? Kur nuk më mohoj asë njëherë? Asë njëherë. Edhe në momentet kur unë thash që Zoti më ka braktisur, nuk më ka dëgjuar, sepse dhimbja është tepër e madhe. Më vonë kam kuptuar që çdo gjë që Zoti ka lejuar në jetën time, ka qenë për të mirën time. Asnjëherë Zoti nuk ka kërkuar që të na rëzoj që ne të mësoj. E jo, Zoti u rëzua vetë, Zoti u përshty vetë, Zoti u godit që ne të kemi qëto të mirë dhe qëto bekim. Dhe i ka bërë këtë gjë me mua. Dhe dashuria e ti është ka që madhe, sa zëmra ime është plot qitë më kur
flas për te. Gjithmonë kur flas për Krishtin, më mbushet zemra me një gëzim kaq të madh. Amen, të dua Zot forca ime. Amen. Dhe ky gëzim asnjëherë nuk ka shteruar. Edhe në momentet kur jam braktisur nga njerëzit që i kam dashur më shumë. Edhe në momentet kur më kanë hedhur. Edhe në momentet kur më kanë shtyrë në mes të zjarrit. Edhe në ato momente kam kuptuar që Zoti është besnik. Dhe ky Zot është kaq i mirë edhe për ty. Zoti nuk ka fëmijë të preferuar. Zoti të ka edhe ty, birë dhe bijën e ti të dashur. Zoti të do ty, ky Zoti gjallë, ka zgjatur sot dorën për të të thënë të dua. Me një dashuri të përjetshme. Haleluja, me një dashuri të përjetshme. Kur dëgjova sot që shpresa Muça ka 30 vjet martesë me burin e saj. Dhe thash sot, kjo është një dashuri e përjetshme. Si zdiskutohet që ka sfida, zdiskutohet që ka rrëzime, lëndime, por kur nuk ka ndarje. Dhe Perëndia do të bëj që të gjitha gjërat të shërbej për mirë. Prandaj të dashur, sot shpresa Muça ka 30 vjetorin e martesës. 30 vjetorin e martesës dhe e dini çfarë, është martuar në shtator. Edhe unë jam martuar në 7 shtator dhe arrova fare për vjetorin e martesës. Edhe Genta Kamenica bëri 2 vjet martesë. Elisabeta bëri sot 25 vjet. Pra, sa e sa bitë të Perëndis kanë për vjetoret e martesave. Ashtu si disa të tjerë kanë për vjetoret e shpëtimit. Por le të bekojmë sot të gjithë martesat e shtatorit dhe në veçanti shpresën dhe Elisabetën që sot kanë për vjetoret. Dje dhe sot. Zot faleminderit. Ne të falenderojmë Zot që ti u ke dhe njerëz dhe martesa. Faleminderit Zot që ti nuk na ke lëmë vetëm. Zot, ty të pëlqen edhe kur ti nisë di shepujt, Zot, ti i ndave dyshe, dyshe. Sepse ti, Perëndi, të pëlqen që kur zohet njëri, të ngrej tjetrin. Dhe, kur njëri fluturon shumë, tjetri të mbaj në tokë, të mbaj me fundament. Ti na ke bërë dyshe, dyshe, Zot. Dhe ashtu e ke bërë dhe Elin, e ke bërë dhe shpresën. Dhe, Zot, ne lutemi që kjo martesë, e shpresa Muçës dhe të gjithë motrave dhe vëllezërve që kanë për vjetore në këtë muaj, të jenë të bekuar me një dashuri të përjetshme sa. Dhe ashtu si që nisë di shepujt e tu, nisi këto çifte sa. Perëndin e emrin tanë, Zot, ne lutemi, që ti të largosh çdo burr pengese që është bënë në mes të çifteve. Nëse ka një gur pengese, Zot, nëse ka një gur Zot i mishenjt, ose një mur, ose diçka që nuk i lejon të jenë në një mendje, në një qëllim, në një udhëtim, dhe bashk, Perëndi rëzoj dhe bashkoj. Nëse shpresa është në punë i tali dhe buri saj është larë, ka ardhur koha, Perëndi, që ti nisësh dyshe. Zot, jo sepse edhe kjo se shpresa ka nevojë për burin e saj, por mbi të gjitha Zot, për të të shërbyer ty. Ti nisësh dyshe dyshe. Zot, në emrin tënd Jezus, unë lutem që çdo plan i të ligut të skualifikohet dhe të humbasit çdo efekt.
Iliku kërkon të mbaj lart punëtorët e tu, Zot, sepse atje ai e di kur jemi dy, jemi më të fortë. Por Zot, unë e di që ti je Zoti i gjithçkaje. Ti je Zoti që bën çdo gjë të mundur. Ti bën të mundur, Zot, bashkimin e shpresës, bashkimin e familjes së saj, mbrojtjen Perëndi, dhe bekimet e tua të marrin trup në familjen e saj. Çdo gjë do që i ligu, ajo që ndjej në frym është çdo dashuri të gabuar për punën, për qytetin që i ka futur i ligu burit të saj në mendje dhe në zemër, Perëndi le të largohen tani. E vetë një dashuri që do të qëndrojë në zëmër në burit të shpresës është dashuria për ty Krisht dhe dashuria për gruan e ti dhe familjen e ti. Dhe atje ku është familja, Zot, ti e dhe aji. Qlirojë, Zot, nga qëto lidhje dhe varësi nga puna ose nga qyteti ose nga miqë ose nga njerëzit e ti dhe bashkojë me familjen e ti. Mos e lejo dashurinë e gabuar të ti të jetë gur pengese. Për ty është çdo gjë e mundur, Zot, prandaj ne kërkojmë ndërhyrjen tënde dhe prerjen e çdo gjëje që e mban lidhur. Në emrin e Jezus Krishti dhe bekuar qoftë kjo martesë ndërpresa. Qofshin gjyshër e sërgjyshër, Zot, për të arritur gjeneracione që do të shërbejnë ty. Në emrin e Jezus Krishti, amen. Ne bekojmë Elisabetin, ne bekojmë të gjithë çiftet që janë martuar në shtator, bekuar qofshin këto martesa, Zot. Udhëheqja jote dhe drejtimi jot qoftë mbi të gjithë dhe me të gjithë familjet e tyre. Dhe Zot, ne të lutemi për të gjithë të martuarit, mbrojtja jote, bekimi jot, udhëheqja jote, Zot, dhe prania jote qoftë e gjallë në familjet tona. Dhe unë lutem, Zot, në çdo vend ku burrat tan kanë dhënë zemrat e tyre, në emrin e Jezus Krishtit, nëse e kanë dhënë zemrën e tyre në punë, nëse e kanë dhënë zemrat e tyre tek paraja, nëse e kanë dhënë zemrat e tyre tek ndonjë vajzë në punë apo tek ndonjë gjitone, ku e dinë neve se çfarë, ku do Perëndi, ku i ligu i ka ma gjepsur, në emrin e Jezus Krishtit, ne ju themi le të bie luspat nga sytë dhe le të pritet çdo gjë që ju të i tërheq larg familjes. Në emrin e Jezus Krishtit, ne presim sot çdo dashuri të gabuar të burrave tan. Çdo gjë që i tërheq larg fëmijëve, larg gruas, në emrin e Jezus Krishtit, sot të humbi çdo vlerë dhe le të bëjnë të pështira për para burrave ta. Le të pështirosen për para burrave ta. Dhe hapja u sytëso dhe na jep ne vajosje dhe i hapja u sytë të shikojnë që ti u ke dhen yjet, që ti u ke dhen bekimin, që ti u ke dhen gëzimin, që ti u ke dhen gjithë shka në familjen e tyre dhe në fëmijët e tyre. Dhe Zot, ti e ke caktuar burrin që ti e kryetar dhe të di të doj gruan si trupin e vetë dhe të kujdeset për gjithë shka për ta. Zot, me gjithë vullnetin ton të lirë, ne qlirojemi sot nga çdo frym feminizmi, nga çdo frym feminizmi që i ligu ka futur në ne, që nuk na duhen burrat, jemi të zonja vetë, s'na hynë në punë. Në emrin e Jezus Krishtit, ne e dëbojmë çdo frym feminizmi. Dhe Zot, me kënaqësi, ne vihemi sot në mbrojtjen e burrave ta. Jepu atyre, Zot, guxim, jepu atyre dashuri, pa limit për ne si trupin e vet. Dhe jepu, Zot, i mishenjë, të kenë dëshirën për të mbrojtur familjen e vetë, për të na mbrojtur neza, dhe ne të ndihemi të sigur në krahët e tyre. Ne të falenderojmë, Zot, dhe të adhurojmë
që ne jemi mbështetëse të mira për burra ta. Që ne jemi si ajo vera e mirë, më shumë kohë kalon, më shumë shi e kemi. Në emrin e Jezus Krishti. Dhe Perëndin e lutemi që gjithë vëmendja e burrave tanë, gjithë dashuria e burrave tanë, të i të jepet ty, o Zot, të të jepet Jezus Krishti, dhe të kenë frikë nga emri ti. Largo çdo egoizëm, çdo krenari, çdo atë sadizmin, largoj, Zoti më shenjë të gjitha nga mendjet e tyre dhe nga trupet e tyre. Dhe bejti në nështrojmë Krishtin, dhe duke në nështruar Krishtin, le të jenë kokat e familjes dhe ne të jemi poshtë tyre. Duke i mbështetur dhe duke ju dhenë atyre gjithmonë arsye për të mburur me gratë e tyre. Dhe duke na dhënë dhe ne arsye për të mburur me burra ta. Faleminderit Zot që ti je në mesin tonë. Dhe Zot, para 4 vitesh Perëndia më ka dhënë një fjalë. I kam kërkuar një bekim për familje dhe Zoti më ka dhënë një fjalë. Le të jeni si buka. Dhe unë nuk e kuptova ç'a do të thotë buka. Vetëm kur unë po gatuaja vetë bukën, kuptova çfarë do të thoshte fjala e Perëndis. Ti merr miellin, ti merr ujin dhe e bashkon. Dhe merr kripën se pa krip nuk ka shi e fare. Dhe i gatuan dhe i pjek bashk. Kush mund ta dalloj dhe ta ndaj këtë bukë të përfunduar? Kush mund ta ndaj ky është mielli dhe kjo është uji? Nuk mundesh ta ndash. As kripën më nga buka. Pra Krishti i jep shije, është kripa që i jep shije martesës tonë. Burrat janë mielli, ne jemi uji, sepse ne i lidhim dhe jemi ato shtyllat e pallatit që i bën të qëndrushme një pallat. Haleluja! Prandaj askush dhe asnjë nuk mund ta ndaj më bukën dhe ta bëj miell dhe ujë edhe kri. Kështu qofshim dhe ne të pandashëm për gjithë jetën tonë. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. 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 Laftia i qoftë Zotit tonë. Laftia i qoftë Jezus Krishtit. Në shekuj të shekujve. Amen. Laftia i qoftë Zotit. Laftia i qoftë Jezus Krishtit. Haleluja. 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 Edhe i ligu kërkon të futi këto frymrat e feminizmit, nuk të duhet burri. Unë takova të dielën një është producente filmash, ajo prodhon filma, dhe e pyeta se çfarë është plani i saj kohët e fundit. Vajza ime dytë ka shumë talent për aktore. Dhe më pa jo asë njerë nuk guzon që të marri gjërat, thot, okay, thot që të mund do registrojnë dhe unë thash do të marrë unë përsi për këtë gjë, edhe thash do të flasë me këtë mike, edhe do t'i them që më gjej një vënd për Glorien, që edhe të fitoj lekët, se paguen shumë mirë në aktrim, edhe të vazhdoj shkollën. Edhe më tha pa diskutim, e kam gjithmonë një vënd për Glorien, edhe atëherë thash, da ta pyes njerëz se ç'a filmi ka. Edhe tha, e kam pikërisht tani filmin që do filloj. Edhe thash, më fal, ç'a filmi do fillosh, për çfarë flet filmi? Edhe më tha kështu. Filmi flet ta për ne gratë, që nuk na duhen më burra. Ka ardhur koha e çlirimit nga autoritetet e burrave. Ka ardhur koha që ne gratë duhet të çlirohemi komplet nga burra. Dhe të gjithë ne duhet ta dimë që nuk na duhet një burr.
Edhe kjo është tema. Kam zgjedhur thash një telenovel ku shumë gra që disa janë të martuara, disa janë beqare, por vendosën mos të martohen dhe shumica ndajnë dhe arrin në përfundimin që nuk na duhen burra. Edhe thash, o bo, sot lutem thash mos ma fut çupën aty, edhe po tani nuk i thosha dot që jo, të lutem të thash ma merr vajzë dhe të luaj ne ky roli në këtë filmin që do bësh, po pastaj nuk po dija si ti thosha, të lutem mos ma merr ne ky film. Por nuk i thosha dot të thash vetëm kur erdha në shtëpi thash zot të lutem i mbyll rrugët të gjitha. Që vajza ime mos të ketë kohë, mos të vej, sepse edhe kur ta telefonoj ajo, sepse unë nuk pata guximin ti thosha përveç se i thash që unë nuk e mbështes këtë gjë. Unë nuk e mbështes këtë gjë. Unë besoj që Perëndia i ka krijuar që ne të jemi në martesa, që ne të jemi të bekuar, që ne të kemi familje. Unë jam pro familjes, unë jam pro martesës, unë jam pro autoriteteve familjare, burri, gruaja, fëmijët. Dhe ky është autoriteti biblik. Prandaj le të lutemi gjithmonë dhe të marrim në mbrojtje familjet tona. I ligu është vend kundër familjeve. I ligu po ndan çiftet. Ju thot, shikoni se pse u nda në klasën e Davidit, ne kur kemi filluar, kemi qenë të gjithë, pak ishin të ndarë. E dini ju që kemi ngelur vetëm tre çifte që jemi me burrat tanë, të gjithë janë ndarë, po ja u them pse u nda çifti i fundit fare. Tani para një jave, u pata një presion shumë të madh nga një mama e klasës së Davidit, sepse donte se s'bën që unë të merja djalin e saj për të fjetur në shtëpinë time të shtunë. Të dielën nuk kisha ditëlindjen e Davidit. Dhe unë nuk do, Davidi nuk donte që ta merrte atë çunin për darkë, sepse ai ka të shokët e tij, ka janë 4 djelë që luajnë bashkë, rrinë bashkë, të më thënë, dhe ajo më ka bërë kaq shumë presion, pse të merë djalin tim të flejtë e këtu sot, edhe ti e egoiste, ti nuk, pse e le më njën djalin tim, kur ishi 20 veta në klasë, që u lanë më njën dhe vetëm këta 4 vendosëm që të rrinë bashkë. Më ka bërë kaq shumë presion, dhe thash, Davidi vendosi vetë dhe tha mami, le të vi Dante, që e ta ideali, unë do të kaloj kohë me ta. Me qënë se mama e ti është kaq, kaq kështu, tha, ka një arsye. Dhe thash, në okej, okay, atëherë David, Davdi Zotit për zemrën Dante. Erdi ideali, dhe ideali më tregoj që mamaja e ti unda nga ba. Dhe i thash, pse unda? Dhe tha sepse të gjithë shoqet e saj janë të ndara dhe mami nuk bente dot pjesë me në atë shoqëri. Dhe për te ishte verburi shumë se gjithë shoqet nuk kishin burra. Dhe ato dilnit në haenge si i thonë, gjasë me fituam të lirin nga burra. Dhe unë nuk e besova faktikisht, kur pas ditë lindjes, Juliani më tregon një foto të kësaj gruaje që e kishte vënë në WhatsApp tek storia, tek ajo historia. Dhe më tha, he, shiko pak se çfarë ku pas ka qenë mbrem, ku na bëri ne aq shumë presion për të marrë atë djalë, sepse ajo vetë do ikte për të festuar. Edhe e dini çfarë festonte? Që u nda. Shikojeni se çfarë i ligu është duke punuar. Pa pyetur që ti ke dy fëmijë, çfarë arsye ke që ndahesh? Pa patur një arsye konkrete, e di pse, sepse konkretisht kjo ishte parukiere dhe nuk bënte asnjë punë në shtëpi. Asnjë punë, të gjitha punët i bënte burri. Burri punon gazetar në një radio të këtu në Gjermani, vinte duhet të bënte dhe punët e shtëpisë. Edhe sepse ai thoshte që më ndihmon në punët, kësaj u bë shumë që të ndihmonte në punët e shtëpisë. Dhe gjithë shoqjet ishin ndarë, kështu s'kam një njeri kush më thotë, bëj këtë bëj atë. Prandaj të dashur ka ardhur koha që ne duhet i mbajmë martesat tona
gjithmon në lutje. Gjithmon, edhe kur ti thua që unë jam e sigur, burri më do kaq shumë, asnjëherë do të bënte një gjë të keqe. Por të dashur, unë po ja u them juve, që i ligu është gjithmon brapa derës. Unë dua të tregoj sot edhe fratën vajzën, se si i ligu bëri që burri im të merrte në punë një grua, megjithse që në fillim fare, ai më kishte premtuar, unë i kisha thënë kështu. Burri im kur jemi martuar ka qenë vetëm një shofer mauneje. Pra, një shofer që ngjet makinë të madhe, maune. Dhe unë i thash burrit tim. Burri im tha, unë do ta ndërroj punën, sepse nuk punoj dot më këtu. Unë u luta dhe Zoti më tregoi dhe më tha, unë do ta ngrej, do ta bëj kokën në punën ku është. Dhe më tha disa kushte. Kështu që unë i them burrit tim, dëgjoj dashur, ti do të qëndrosh në puna jote. Zoti do të të bëj ty kokën drejtuese të punës. Por janë dy kushte. Nuk do të marrësh asnjë njeri në punë që nuk ka besimin tim. Dhe e dyta, nuk do të marrësh asnjë grua në zyrën tënde. Atëra nuk kishte zyrë. U thash ishte punëtor maune dhe më tha mua që po më pa diskutim, nuk do marr asnjë grua në punë, pse sepse ai nuk kishte një zyrë atëre. Asçi mendonte që do ta kishte, por Zoti mua ma tregoi që atje është bekimi. Kështu ai i mbajti premtimin. Edhe çdo njerëz që do merrte në punë, do të më sillte dokumentat e atij që kishte bërë kërkesën për punë, unë do të lutesha një natë dhe ditën tjetër ai do ta merrte në punë. Zoti solli në mënyrë të tillë gjërat që shefat e mëdhenj i besonin më shumë gjëra dhe kur panë që ai kishte cilësi për të drejtuar, që ai kishte zgjuarësi, e ngritën në nivele të larta. Derisa ai u bë shefi, tani është i gjithë Gjermanisë, shefi i punës së tij. Dhe pa asnjë universitet, shikojni pak, burri nuk ka bërë universitet. Pra, Zoti pas një universitet e ngriti sepse pse favore e Perëndis ishin me ta. Ai kishte një grua që lutej çdo ditë, që bekoja çdo ditë shefa, që bekoja çdo ditë që t'u hapeshin sy të shikonin se sa cilësi ai kishte. Dhe kështu erdhi dita, ai kishte zyrën e tij dhe ai vazhdonte të mbante premtime. Deri para 2 vitesh. Para 2 vitesh, unë nuk e di se çfarë ndodhi, por di një gjë, që pa më thënë mua fare as një gjë, kishte marrë një grua në punë. Dhe ishin në të njëjtën zyrë. Kështu, më thot mua që pasi e kishte marrë në punë, pasi e ishte futur në punë, edhe pasi ky ishte ma gjepsur kaq shumë prej saj, më thot, ka marrë një grua në punë. Dhe jo ka marrë një grua në punë, më falni, por më thot, ua, sa e zonja është ajo vajza që ka marrë në punë. Sa e zgjuar, 7 gjuhë të huaja, ditë u kthej të gjithëve nga një përgjigje të zgjuar. Po i sjell gjithë ata burrat që kam në magazin, se punonin 30 veta gjithsej, këtu vetëm në këtë qyteti. Ajo dime të gjithë i kthej situata, ka që zonja. Dhe unë që i bëra sy të kaq dhe thash, prit më prit, prit, kush është kjo grua që ke marrë në punë? Unë si kam gjë. Unë si e shushat, unë s'dija asnjë gjë. E më thotë, a, nuk të kam thënë në ty. U, ka marrë një grua, kur bëra kërkesat për punëtor, ajo bëri kërkes, dhe thash, pse jo, ka ardhur koha, ne duhet të kalojmë tani në range të tjera edhe duhet të futim edhe gratë në punën tonë. Kështu që mora dhe një grua. Mendojni tani ju zëmërën time. Unë kam qenë duke pastruar poshtë shtëpin dhe jam futur live, jam video të akoma, se si të regova dhe qëpar, edhe jemi lutur, jam lutur unë, dhe thash, oke, okay, hajtë më thash me vete, alketa toleron një qik,
sepse kohët janë tani ndryshe, edhe ti duhet të mësosh pak moja Alkeda, bo më me kohën e qepës, mëso pak që buri jo të do, të respekton, kështu që s'ka problemë se qarë be. Kështu të dashur, avash avash kjo grua na u bënë që i kërëmësishme si shumë, filloj i qonte ushqime burit tim në punë, thosha unë që Julian të të bëj bukë, a, dje, kishte sjella jo Miki, kishte gatuar këta, e di qa lazanje kishte e bërë më. Ua, po ti se bëndot atë lazanje. Atë lazanje që bën ajo, ti nuk e bëndot. E di si e kishte e bërë. Ajo dhe gjo mu, Alketa, ti gatuan pa receta. Ti gatuan si pas me nga shtu ka kuaj, unë të ashtu jemi mësuar në merë kripën vlahit, ti t'ka qu, i qka me mendje, do me të ne kemi atë peshore në mendjen tonë. Ajo gatuan me receta, i jetë kështu, i jetë ashtu, ka që mirë gatuan, kishte gatuar sot, avash, avash, gatuan te, nga dal, nga dal, na vini në bërsirat, na ka që në puna, pasaj ato në bërsirat nga në puna, po na vini në shpi, sepse nuk mbaroheshin në puna, a arroba ka pjekur ajo kishte bërë një bërsir, e sola se ngeli kjo pjesë, mendojni ju tani se si ndjesha o. Ok? Po, Miranda si ja unisa një foto këte nga Miranda. Po, pra Indri. Po, jo, jo, i dukse ajo, ajo që gatuan gruaja e botës, u dukse më e mirë se, si tot në Bibël, ajo gruaja e botës është si një grope hapur që të tërheq me kaq stil, por aman kur të futa atje në avë, dendot me. Po të dashur, Zoti beri që pse Zoti thotë që mbani barrat e njëri tjetrit. Lutuni për njëri tjetrin. Nik më thotë rregullo pak telefonin. Tek TikToku është një telefoni? Të më thotë mua mirë më duket telefoni. Pra, të dashur motra dhe vëllezër, më vjen kë dhe thashun, në ato momente, sot i thot që ndani barat me njëri tjetër. Dhe unë kam qënë live, po kam qënë ka që mërzitur atë di, se me erdhja jo e mërzira me një zemër në shpi, edhe e shkruar për ty, për Julianin do më thënë, me ndohet ti tani, si të isha unë, pa më thuin qikti, të këndoja e të thosha sa mirë gruaja e botës i ka pjekur e mërzirë burit tim, me zemër, edhe i thot për ty, apo edhe thash, ok, le të lutemi bashk. Kështu ne u lutëm bashk, të dashur, dhe u lutëm për dy gjera. U lutëm që unë të gjeja një elektricist për punimet në një shtëpi që më ishin bllokuar, e mbani më, dhe së dyti që kjo vajzë të ikte nga puna. Dhe të dashur, pastaj ne u lutëm sepse që t'i di për shti burit tim nga sa e mirë ishte dukur t'i di një moment i duke për shti. Dhe u tregoj tani. E para, elektricisti ka ardhur këtë javë mbaron komplet punimet, pra Zoti thevi një mallkim të madh në atë shtëpi dhe e mundi e rrësirën me dritën. Pra, elektricisti erdhi, ka punuar gjithë këto kohë, se ka pasur shumë punë, dhe këtë javë që vjen, mbaron komplet. Lavdia i qof Zotit, sepse bashk ne jemi më të fortë. Bashk ne thyej, i ngjitemi dhe malit më të madh, edhe malit më të lartë. Dhe ardhja e këtij elektricisti ka qenë një mal i madh. Pas 20 e ca elektricistëve që vinin dhe e linin punën. Haleluja, Zoti na dëgjoj. E dyta, jemi lutur për këtë gruan që t'i iki nga puna. Dhe unë nuk i thash burit tim, Zoti është dëshmitar. Nuk i thash asë një herë. Ej, qëne kjo që të ka bërë këtë mbërsirën ty? Nuk i thash asë një herë, pse e ke marrë këtë gruan në punë? Ajë e kështë e marrë, ko sa të thosha. Nuk i thash asë një herë, një fjalë të keqe për atë vajzë. Asnjë fjalë të keqe. Nuk u bëra një herë xheloze në sy të tij.
Asnjë. Sepse unë e di, nuk e kam luftë me njerëzit. Nëse unë do t'i kisha thënë burit tim që pse flet me ta, jam xhelos, po ta them unë, ai do ta mbante atë në punë. Edhe sikur ajo të donte të ikte, ai do ta mbante në punë. Por Zoti është kaq besnik që unë nuk i thash asnjëherë. Ne thjesht u lutëm bashkë. Ne thjesht u lutëm bashkë, unë nuk e shava atë grua asnjëherë. Nuk i thash pse e shikove, pse vajte në puna shpejt, më thoshte mua pshumë që u ka vajtur ajo në puna, do i ki dhe unë shpejt. Ajo nuk i kte asë njëre punë në punë shpejt. I kte në orën 9, 10, jo, sa ishte ajo qoshe që në orën 7, i kte në punë. Dhe, i ligu beri qështë e mundur që unë të besha pjesë e rëmujës që a ishte duke berë, që unë t'i thosha që më pse e ke marrë në punë, pse e shikove, pse u veshe ka ishtë bukur sot, pse u leve kështu, a, po shikon atë, ke atë në asë një gjë nga këto. Absolutisht asë një gjë. Bile, kur më thoshte që sa e zgjuar është, i thosha, wow, po si i ka mësuar 7 gjuhë, morti, po si i ka mësuar, morti. Sa i këtja i thosha, zot, për shtirosja. Zot, be që ti di për të vjellë prej sa. Dhe Zoti është kaq besnik. Së pari ajo e la punën, na dhura filloi punën në shtëpi, të punonte nga shtëpia. Zoti nuk i la gjërat për gjysmë. Nga filloi nga shtëpia, ta kam gjetur një punë më të mirë, ku paguhet shumë mirë dhe dolari punën. Dhe kështu arriti atë në për të dorëzuar punën. Kur para 3 ditësh unë isha në, ishim poshtë me burin time dhe borrimin dhe i bie telefoni dhe e dini cila ishte biseda. Ajo i tha, do ndajem nga buri. Unë do ndajem nga buri, i tha, sepse unë punoj, kyri në shpi, unë do kërkoj një pun tjetër dhe nuk e di tani nëse më duhet të kthehem përsëri në punë. Edhe e dini çfarë, unë nuk thash asnjë gjë, Zoti është dëshmitar. Burimi tha, më të puna jo nuk të eshtë. Me ne unë bëllën gjerat. Ti do të hapen rrugët me siguri sepse ti e shumë e zonja dhe do të hapen me siguri në një vend tjetër. Por këtu nuk do mishme. Unë të uroj gjithë të mira dhe miru pashë. E mbyllën telefonin, unë nuk thash asë një gjë dhe pastaj më thash. Dhe, nuk e duhet do të më fare këtë grua. Pra, unë isha lutur që ati ti vite për shti, dhe i disi ta, pua, nuk e duhet do të më fare këtë grua. Ta shu, ua, jam ti zoti, kështu i ben zoti punë. Kështu i ben zoti punë. Pra, të dashur motra dhe vëlezër, luftoni me zotin. Mos e lini të ligun të u vjedi gëzimin dhe mos u fusni në bisedat që a ju të req. Ky është një sekret i madh. Nëse ti je xheloze dhe fillon dhe flet për xhelozin, i thua burit tënd jam xheloz dhe shiko si e shikon, shiko, ta themun që ai atë do të bëj. Mos ja jep të ligut këtë kënaqësi. Mos ja jep mbroj familjen tënde duke e ignoruar të ligun dhe duke e bërë luftën me lutje. Edhe unë po ta them që fitoria është jotja. Fitoria është e jotja. Laftia i qoftë Zotit. Dhe unë doja t'ja thosha edhe këtë gjë se si burim ta, bleh, sa pështi më vjetën, këtë burim do po fare të grua. Ej, ajo thot, unë dava nga buri, edhe dua të kthehem për sërit e punëm, e kam atë punën shumë të mirë, por, tani që unë dava nga buri, dua të kthehem dhe punë. Dhe, laftia i qoftë Zotit, që burin të pa, nuk e duhet do të më fare të grua. Ta pia, pra, të dashur, bëni luftën me Perëndin. Bëni luftën me Zotin. Dhe mos u fusni në asnjë tavolinë mos u ulni që i ligu ju servir. I ligu ju servir tavolina si kur burri jot shikon një tjetër, ose si kur gjdo që e shkesh që ti të besh pjesë e tyre, duke të ku vete, qa bënd, da të kontrolloj, da të bëj, lirja Zotit i bëjnë këtë punë. Besoj Zotit dhe ai do kujdeset për çdo gjë. Për zere çdo xhelozi nga ty, për zore çdo urrejtje për njerëzit dhe për atë grua, për zere çdo urrejtje.
dhe lebe luftën me Zotin. Dhe shikoj që Zoti do t'i japë fitoren. Dhe unë ju falenderoj shumë për lutjet tuaja. Ju falenderoj shumë. Ej, kjo është kisha në unitet. Kjo është kisha që lufton për njëri tjetrin. Kjo është kisha ku Zoti na jep vetëm fitoren. Lavdia i qoftë Zotit që është në mesin tonë. Lavdia i qoftë Zotit. Ne djemë gjendëm, u takuam do me thënë dhe u lutëm, dhe unë kisha një liber, në momentin kur Genta më telefonoi, kisha shkruar lutjet që ne ishim lutur herën e fundit. Dhe thashuar Genta më more ta mamë si që tuet, shikoj thashtë të të tregoj listën që jemi lutur herën e fundit. Të gjitha që ishim lutur, ne ju bëm shenjën, u krye, u krye, u krye. Sepse atë një lutja jonë, nuk shkon dhe kthehet bosh para Perëndis. Çdo lutje jotja, Perëndia është duke ta realizuar. Jepi Perëndis kohën. Jepi Perëndis kohën, sepse ai asnjë lutje nuk e le paralizuar. Po ka kohën e vet. Edhe unë doja që a grati këte që muajnë e parë. Por u desh një kohë që Perëndia të bente punën e vetë. Dhe unë punën time, duke qëndruar besnike në premtimet e Perëndis. Qëndro besnike në premtimet e Perëndis. Ne nuk jemi mashtuar për të ndarë burin tonë gjysmën unë e gjysmën tjetra. Jo, jo, ne jemi mashtuar për të pasur burrat për veten tonë dhe për të na pasur burrat ne për veten e tyre. Zoti tha, një burr e një grua. Jo një burr e tre gra. As një grua dhe tre burra. Po një grua, një burr, një burr, një grua. Dhe thot Zoti, mish i vetëm. Nga dy të bëjnë një. Amen, Jonida. Pra, nga një të bëjmi, nga dy të bëjmi një. Këtë do Perëndia në qip, edhe prandaj lavdia i qof Zotit, Zoti po moja arta po. Zoti mbrof martesa tona. Prandaj mos flini, të gjithë të mashtuarit mbani gjithmonë në lutje martesa tua. Gjithmonë, edhe kur duke i gjërat shumë mirë. Edhe kur duke i gjërat si kur burri jo të do kaq shumë, do të tregoj historinë e një vajze, se si njerën e ishim ullur bashkë, unë i tash lutemi për martesa, të më thamë, ua, sa më do burri i mua ta. Lutemi s'ka rëndësi, po, dashurin që ka i për mua s'më lë kur mua. Të dashur ai dini se çfarë ndodhi. E pra, ai e la. Ajo ishte kaq e sigurt te dashuria e tij, sa thoshte nuk ja vlen të lutem sepse e di që më do, ama burim, por isha e di që më do. Dhe e dini pse e la, për një tjetër. Prandaj, po ju them, mbajni në lutje martesat tuaja gjithmonë. Edhe ju që jeni beqar, lutuni që tani për burrat tuaj. Edhe që ju që jeni beqar, lutuni që i ligu t'i lëri të lirë burrat tuaj. Nëse akoma nuk kanë ardhur, do të thotë që ata janë marrë peng. Janë marrë peng në punë, janë marrë peng në familje, janë marrë peng nga mama dominante, janë marrë peng dhe akoma nuk kanë ardhur. Pra, edhe nëse nuk jeni martuar, lutuni për çlirimin e tyre dhe që të hapen rrugët për të martuar. E, ajo avokatja që ka thënë do 7 burra, e lejoj burin ta marrë, unë për vete nuk e ndaj burin tim. Nuk e ndaj me asnjë. Jo, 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 jo. Ma thënë, nuk e ndaj. Edhe, nuk munde. Kështu që Zoti bekof martesa tona. Dhe, ajo tem që unë dua të ndaj sot tani e kishim për martesa, Zoti do ndaj që të plisim këta. Por tema për sot është një resht biblik, tek Mateo 7:6. Ta një ora vajtë 10, por unë dua ta them dhe këtë tem. Dhe, e dini se çfarë thot tek Mateo 7:6, Jezus Krishti tha një resht e thot, mos u jepni qenve, ç'është e shenjë, dhe mos i hipni margaritarët tuaj për para derrave, që të mos t'i shkelin me këmbë dhe të kthehen kundër jush dhe t'i shqyen. Çfarë mendoni ju
që thonë këto reshta. Pra, edhe njerë, Mateo 7:6, thonë, mos u jepni qenve çështë shenjë, dhe mos i hidhni margaritarët tuaj para derrave, që të mos i shkelin me kanë dhe të kthehen kundër jush dhe t'i shqyej. Gjithë martesat tona, Natasha, Zotit i mbrojë. Pra, çfarë mendoni ju për këto reshta biblike? Çfarë mendoni ju? Atëherë, në rast të parë kemi këtu, janë përmendur disa pika. Atëherë, mos u jepni qenve, janë përmendur qenë. Një, kush janë qenë? Së dyti, çfarë është e shenjë? Kush është e shenjë për ne? Dy, tre, mos i thni margaritarët, kush janë margaritarët për ne? 4. Dera. Kush janë dera? Çfarë simbolizojnë derat? Unë dua që të ta analizoj pak këtë rresht. Ashtu si Zoti ma vuri në zemër. Dhe dua të them. Pyetja e parë është, pra fjala thotë, mos u jepni qenve. Kush janë qenë? Ku çfarë thot Bibla për qenin? Nëse ne do të shikojmë në Bibël figurën e qenit, do të shikojmë si në Djatën e Vjetër dhe në Djatën e Re, qenë simbolizojnë figura demoniake. Simbolizojnë demon, simbolizojnë një erë, ose në Djatën e Re simbolizojnë njerëz të demonizuar, dhe në Djatën e Vjetër simbolizojnë ata ushqen me gjak, ushqen me mish njerëzish, pra janë forca të errësirës. Dhe të dashur, tek qenë, ne do të lexojmë për shembull, tek një mbretëri, tek një mbretëri 16. Atëherë edhe njerë, nga, do të shikojmë tek një mbretëri, kapitulli 6, rreshti 4 është shkruar. Ata të bashas, që do të vdesin në qytet, do t'i hanë qenë. 1. 2. Tek zbulesa 22, tek një mbretëri 21, 19 është shkruar. Po në atë vend, ku qenë do të lëpin gjaku. Pra, qenë edhe në Djatën e Re është shkruar që Zoti do t'i lëri jashtë qenë. Është shkruar që jashtë janë qenë, rruni nga shërpë, nga janë magjistarët, kurvarët, brastit, ilujtarët dhe kushdo dhe që zdo që zbaton gënjeshtë. Por së pari, jashtë janë qenë. Pra të gjitha frymrat e rësirës. Në Bibël, qenë simbolizojnë edhe njerë frymra demoniake që ushqen me gjakë. Çfarë do të thot gjakë? Me jetë njerëzish. Pikërisht, tek rreth një paragrafi tjetër, fjala thot. Mos u jepni qenve, çështë e shenjtë. Pra ne dim që qenë hanin gjak, hanin njerëzit, ne dim që Jezebelin kur e hodhën, çfarë ndodhi me ta? E hengrën qenë. Pra, të dashur motra dhe vëllezër, në pikërisht, Zoti thotë mos u hipni qenëve çështë e shenjë. Çfarë ka një njeri më të shenjë? Çfarë mund të ketë një njeri më të shenjë në këtë botë? Ashtë jeta. Askush nga ne nuk ka gjë më të shtrenjtë se shpirtin e vet. Dhe i ligu vjen gjithmonë për të kërkuar shpirtin tonë, jetën tonë.
Prandaj dhe, duke shikuar nga dhjata e vjetër, që thot që qenë tani një gjak, mernit, do të lëpin gjakun, pra jetën, do të mernin jetë. Dhe Zoti thot, shikojnë pak, mos u jepni qenëve, që është e shenjtë. E shenjtë ajon është jetë ajon. Dhe Zoti thot, mos ja jep jetën tënde, frymrave demoniake. Mos ju nënshtro mëkatin, sepse nëse i nënshtrohet, qenë kanë të drejt të hynë në jetën tënde. Nëse ne do të shikojmë tek Filipianët 3:2, Apostulli Paul shkruan, ruhuni nga qenë, ruhuni nga qenë, pastaj vazhdon, ruhuni nga punëtorët e këqinj, por thot ekstra, ruhuni nga qenë. Pra, qeni simbolizon frymra. Dhe që Zoti na ka përderisa Perëndia thot ruhuni, edhe lart thot mos ja jepni qenve, do të thot që Zoti na ka dhën autoritet mbi këto frymra. Zoti na ka dhën autoritet mbi qen që nuhasin jetën tonë. Zoti na ka dhën autoritet, prandaj dhe apostulli Paul thot ruhuni nga qenë. Ruhuni gjatë më të shtrejt që keni jetën tuaj. Lavdia i qof Zotit, nëse do të vazhdojmë këtu, te psalmi 22:20 është shkruar. Zot, thot Daviti, çliroe jetën time nga shpata, jetën time të vetme nga këmba e qenit. Pra edhe njerë, fjala na tregon, që këta qenë, ndoshta ti e ke lexuar shumë herë këto vreshta. Ndoshta edhe unë i kam lexuar shumë herë. Por kur e lexova sot, sepse po mendoja doja të bëja një temë për gjarprin. Pse tamam Perëndia e simbolizon diallin me gjarprin? Por duke lexuar, Perëndia më hapi mendjen dhe më tha, "Kjo është tema për sot." Dhe këtë fjalë që Perëndia më dha, nuk e kam dëgjuar asnjëherë nga askush. Dhe po e u them që është një si thos zbulesë që Krishti më dha. Dhe unë dua ta jap ty sot, që ti të kuptosh që qenët në Bibël janë frymra. Davidi dhe reshti paragrafi të thot mos jep një gjenë e shenjë që ju keni. Çdo gjë më të shenjtë dhe më të shtrenjtë se jeta jonë, ne nuk keni asnjë gjë më të bërë. Ne i duam fëmijët, duam burrin, duam njerëzit, po mbi shpirtin tonë, ka gjë? Nuk ka. Edhe, të dashur motra dhe vëllezër, Zoti thot, mos ja jep jetën tënde, do të thot që na ka dhën autoritet mbi jetën tonë. Zoti na ka dhën autoritet që këta qenë ne t'ja mbyllim gojën. Prandaj, edhe tek psalmet, Zoti thot, çliroje, Davidi thot, çliroje jetën time nga këmba e qenë. Pra, qenë janë vend për të nuhatur jetën tonë. Për të, çfarë nuhasin qen? E dini ju që qeni ka nuhatjen më të mirë pas gjarprit. Gjarprit ka nuhatjen më të madhe dhe pas gjarprit është qeni që ka nuhatje shumë të ndjeshme. Dhe Zoti thot për qenë, jo për qenë të reale, për këta që kemi ne, se lavdia i qof Zotit për krijimin e Perëndisë, që nda i lezetojnë jetën, por që në botën shpirtërore, që janë frymra. Dhe këta nuhasin, çfarë nuhasin? Ku është një mëkat? Mëkati ha derën qenit, që të vi në jetët tona. Dhe gjithmonë për gjakun, pra gjithmonë për jetën, se jeta është në gjak. Okay? Dhe tjetër, te ky rresht ne lexojmë. Mos u jepni qenve ç'është e shenjtë. Pra mos i lejo frymrat demoniake të hyjnë në jetën tënde. Dhe gjithmonë është mëkati. Mëkati me vetdia. Ato japin të drejtë djallit të futet në jetën tonë. Çdo mëkat i bër me vetdije, edhe nëse ti shikon një ëndër, nëse ti shikon një ëndër dhe shikon një qen, dije që ti je në një mëkat që e bën me vendije. Dhe Zoti po të tregon që e jenë në përndjekje.
ka të drejtë në jetën tënde, sepse ti je duke jetuar në një mëkat me vetia. Ose dikush në shpinë tënde është në një mëkat me vetia. Pra, qënd janë frymra për që janë kanë të drejtë në jetën tënde që ndjekin dhe nuhasin ku është mëkati. Pra, atëherë mos ju jepni frymrave demoniake të drejtën për të vjedhur jetën tuaj. Dhe tjetër, mos i hidhni margaritarët tuaj para derave. Çfarë janë margaritarët? Kush janë margaritarët tanë? Me njerë ne do të themi është besimi jonë. Dhe kjo është e vërtet. Një është besimi jonë. Por nuk qëndron vetëm të ky margaritara ishë ne kemi. Por qëndrojnë vizionet tona, planet tona për të nesërme, qëllimet tona për të nesërme. Pra, çdo gjë të dashur, që është me vlerë për ty, është margaritare. Nëse ti ke në zemër Perëndia të ka vënë një vizion, që ti do të fillosh një biznes të ndi, ose Perëndia të ka vënë një vizion që në përmjet teje do arri gjithë librazhdit. Nuk e di pse Perëndia më ka vënë kaq shumë në zemër këto kohë librazhdin, po Zoti e di. Pra, nëse Perëndia të ka vënë vizion këta, dhe ti vetet e i thua atyre të lagjes në librazh, më ka thënë Zoti e ndjej në zemër që unë në përmjet meje, Zoti do arri librasht. Çfarë bëre ti? Ti i more margaritarët e tua dhe i hodhe për para dera. Ti au the këto sekrete shpirtërore, njerëzve që nuk tin të vejnë me këto sekret. Ti u the këto margaritar dhe çfarë bëre? Në të vërtet, ti largove bekimin nga jeta jote. E largove sepse derrat nuk tin me margaritarët se si të vejnë. Derrat duan luz, derrat duan ato gjërat që hajnë, me margaritarët, ata nuk mund t'i hanë. Ata nuk mund të ndërtohen, nuk janë gjëra që hajnë. Jepi një dosë, ti një gruaje të derrit, do të thënë gruaja e derrit që e dosë, më duket, kështu që e. Jepi asaj ti një gjerdan të mirë, veri ca bëzulluk, argjendi e floriri, lezetohet, sa të dalë jashtë, ajo do të vrapoj në lutë, e do të shtrijet, edhe do të deri sa ti bej ato që mos të duhen me. Sepse ajo nuk e di që do të thonë margarita. Kështu bën dhe njerëzit kur ti u tregon sekretet që Perëndia ty t'i ka besuar. Vizionet që Perëndia ty t'i ka besuar. Nëse ti ke plane për të hapur një biznes, nëse ti ke plane për të punuar për Zotin, dhe ti vetet e jautua njerëzve të gabuar, atër ti ke bërë ta mangë shtu si pas fjallës, ja i ke hedhur margaritarët e tu për para dera. Sepse ata nuk din ti dërësot këto gjera. Nuk din ti të kuptoj atë vlerë që gjera këto gjera kam për ty. Dhe të mos të din të të shqyën të të fjalla. Sa e sa, nëse ti vetet e njerëzit e gabuar dhe ti argjon kaq shumë energji, kaq shumë fort për të treguar se sa i mirë është Jezus Krishti, se si ai të ka shpëtuar ty, se si ai e ka bërë jetën tënde kaq të bukur, ti s'po bën gjë tjetër veç se po i hedh energjin tënde, forcën tënde dhe besimin tënd tek dera. Sepse a i që nuk di ta vlerësoj, nuk di. Prandaj, është ka që rëndësishme ti kërkosh Perëndis të kesh frymën e dallimit. Ti kërkosh Perëndis më jep frymën e dallimit. Që të di të dalloj derrin nga njeriu, të di të dalloj ku ti je, ku ti jap diamantët edhe ku ti mbaj. Pra, çdo gjë është një çështje e dallimit të frymrave. Edhe të hedhësh margaritarët e tu,
ti besosh gjërat e tua njerëzve të gabuar, do të thotë që ti mbyllë të ardhmen tënde. Nëse ti i thua dikujt, po ja u themu një sekret, një muhabet për shumë. Babi, ne ishim në fshatë, ishim në fshatë, edhe 7 fëmijë, komunizmi u prish, dhe tham do ikim në qytet. Dhe vjen një burr, një kushurir i jon, dhe i thot babi tim, dëgjo, kam gjetur një shtëpi në një fshat të Vlorës. Vlorën kishim ne, Vlora mor vlala ti zotit që vaj. Kam gjetur një shtëpi në një fshat të Vlorës. Është me dy hyrje, një ti edhe një unë, sepse unë vetë nuk i ki. Dhe dua shumë që të vishte ti. Ne bashkë kuptojemi shumë mirë, kemi, jemi kushorin, po jemi dhe miqë, dhe i kemi bashkë. Okej, okay, ta babi, në ato momenti më gritë zëmra, edhe tha, ne kishim shpi më të bukur, në gjithë zonën, trëndafilat e mamas time, dhe lullet e mamas time, e qatë themu, më tha, edhe ishim të sigur që do të ashisnim. Dhe tha, okej, okay, do shesim shpi, e do ikim. Vjen një shoku i babit, ditën tjetër, pasi ne kishim bërë kaq shumë andra. Të gjithë ishim gritur me pasion për t'ikur nga fshati, e ikim një fshat Vlorës, filluam po mendonim që atje kishte portokale more, na tha i kushuriri, atje ka portokale gjithë vitin, tha nuk pushojnë asnjëherë. Me do e andra tona, o sa mirë, do të qojmë në mëngjes. Ua, ne na vinte nga një portokale për Krishtlindje. Jo Krishtlindje, viti ri. Kur kishim vitin e ri, na jepte mamaja një portokall, 5 ullim, 3 arra, edhe që na jepte tjetër? Edhe një fel baklava, do me thënë, na jepte një portokall, 5 ullim, një fel baklava, e arroba ta një tjetër që na jepte, edhe 3 arra. Pra, na jepte çdo vitin e ri. E mendoj tani, ne mendonim kështu. Wow! Atje pas ka portokale gjithë vitin, moj. Ku e dinim neve se në Vlorë kishte portokale gjithë vitin? Unë kisha mësuar në shkollë, po. Kemë më të kisha mësuar në shkollë, se po këse kisha mësuar. Na, asgjë kisha mbajtur me. Një universitet të tërë për agronomi. Edhe se dia që kishte portokale gjithë vitin. Edhe filluam po ndërronin, thamë, wow, portokale gjithë vitin, moj. Do të qojemi. Ai në kushurinë na tha që ka një bace dhe ajo shtëpia ka një bace me portokalla, me ullime, lërë, lërë. Ditën tjetër, ndërruam ne një natë lërë. Vjen një shoku i babit që ishte mësues dhe babi ishte shok të ngushtë. Edhe i thotë, "Gjo vlla, unë vendosa do iki në Vlorë." Dhe filani, kushuriri, e ka gjetur shtëpinë, do ikim bashkë, edhe ka tokë, është gjithmonë më mirë se këtu ku jemi ne. Ky shoku, i thot, mamaja ime, i tha babit, mos i thuaj njeriu, deri sa ne ti bëjmë gjëra. Kur ti bëjmë gjëra, le ta marrim vesh. Po jo, babi, sa erdhi shoku i ti ngush, ka shoku ti mos i themu, shoku ti do t'i themi çto gjallë. Edhe kështu, i thot atë shoku, kështu kështu do t'i iki, dhe ai shoku i thot, morë burë. Ai ke menti, po ti me 7 fëmijë dash ke të ikësh, po do ngeleni pa bukë, more, do ngeleni pa bukë, do disni rrugëve, i ke qupa, i ke të pamartuara, ku do vesh të dashur. Jo vetëm babin tim që i demoralizovi, por të gjithë ne që ishim aty, i ulëm veshët, i harruan portokallat gjithë vitin, na i harruan me ndrat, tham ka të drejtë ky, ku do vëmë neve ma? Ku do vëmë neve? Qo u alketa nesër më gjithë shko prashit pasule, shko prashit misri, shtroju punët, pa lërë e ndrat për në Vlorë, se nuk të duhet, portokalli gjithë vitin së qenë ka për ty, qenë ka për ata që janë atje, jo për ty. Dhe qëfar u bërë, a jo ndër, të bdishë që të të reparë, sa u hapë. Pse? Sepse, u zgjot njeriu i gabuar, pra atë diamant që babi im kishte, atë që na kishte ngritur ka shumë zëmrat, ju servir një njeriu që e përdori për të na sfuqizuar
dhe për të na demoralizuar në maksimum. Dhe kështu nuk u bë. Pse? Sepse u dha i vizion në njeriu në kapuar. Prandaj dhe Perëndia thot, mos i ithni diamantët për para derave, sepse ata nuk do t'ja dim vlerën. Ata që është diamant për ty, për te është balë. Ata që është me kaq vlerë për ty, për te, unë e shikoj vetë në shpinë time. Ne jemi 7 fëmijë. Të gjithë jemi të një familje, të një nene, të një babe. Kemi dalë nga njëta fabrikë. E me gjitha të përjetimet e fëmirisë tonë, janë e vërteta ime, nuk është e vërteta e motrës time. E si që kam përjetuar unë fëmirin, për motrën time thot, herë, që është kjo më? Jo, së është kështu e vërteta. Sepse ajo nuk e ka përjetuar si e përjetova unë. Çdo njëri nga ne ka përjetimet e veta. Dhe ajo që është flori për mua, për tjetri nuk është flori. Kur unë ndjehesha e padashur, ndjehesha e lëmënjan, motrat e mia nuk e kuptonin, edhe sot e kësaj dite, thënë, jo me se s'ka qënë kështu. Kur unë e kam përjetuar atë në këtë drejti, pra çdo njëri nga ne ka të vërtetën e vetë. Nëse për ty ka qenë një takshu në të njëjtën familje, në të njëjtën familje, për ty, gjithë gjërat kanë që ndryshe. Kur unë them shumë shua, po kur rria në brava kumbullës, moj 5 orë, rria vetëm vetë atje, kur rria me nësë kemi para si është rrjeti në brava kumbullës, sepse, e kuptoni, pse sepse janë të vërtetat e tua, janë të tua. Ajo, diamantet e tua, janë të tua. Edhe atje ku ti duhet t'i japësh, duhet të dish të njohësh njerëzit. Duhet të dish ti thua Zot, kujt un duhet t'i them? Kujt duhet t'i jap këtë vizion? Kujt duhet t'i tregoj për këtë vizion? Sepse jo të gjithë janë për ty për të ndërtuar. Pra, mos i hidh kohën tënde, mos i hidh diamantët e tu, mos i hidh vizionet e tua. Edhe besimin tënd. Ti ndoshta thua, kam këtë shoqen, o do ta kthej në besim, o s'ka. Dhe unë po të them, pyete Zotin për para se ti të argjosh kaq shumë kohë me këtë njeri. Për para se ti të argjosh kaq shumë kohë me këtë njeri, ti në përmjet te janë shpëtuar dhe 50 të tjerë me këtë kohë që ti po argjon për këtë. Unë kam argjuar me një shoqe vite me radhë. Kam arcuar, kam humbur kaq shumë energji, kaq shumë telefonata, kaq shumë lekë, sepse besoja që Zoti do më përdorte mua për shpëtimin e saj. Dhe në fund nuk më përdori. Në fund gjithë mundi im, gjithë financat që unë kisha dhënë tek ai njeri, çdo investim që kisha bërë, gjithë kohën ikën kohë, sepse nuk ishte zgjedhur për të qenë në mbretërinë e Perëndis. A më kishte faj Zoti mua këtu, kur Zoti ma kishte thënë, mos i hidh diamantët, por unë pa pyetur Zotin, mendoja që unë isha zgjedhur për shpëtimin e saj. Prandaj të dashur, për cilu njerë, merë njerë një qiko, dhe çfarë do lloj gjeje që ti je duke bërë në moment. Pyete Zotin, Zot, a jam duke i dhënë diamantët e mi në vendin e tur. Edhe kohën tënde, sepse koha është një thesar që Perëndia na i ka dhënë. Zoti na ka dhënë një kohë, ne jemi të përkohshëm, asnjë nuk është i përjetshëm këtu në tokë. Të gjithë ne kemi një limit, duke filluar nga 90 vjeci deri në 100 maksimumi, janë 110. Por përfundon koha e njerëzve. Dhe kjo kohë të harxosh me njerëz që për të të vjedhur, për të të mbajtur poshtë teje, sepse duke të mbajtur ty poshtë, ndjen ata pak më të rëndësishëm. Pra, ti thua, jo, unë duhet të qëndroj me këtë njeri. Pyet e njerëz Zotin, a shoqëria e dur? A janë njerëzit e duhur që ti po ju jep thesari
kohën tënde. Kërkoja Perëndis këtë gjë. Dhe mos e lejo të ligun të të zvarritet me ato që ti je. Unë, dikush një motër në besim, më kërkon të gjithmonë borcë. Dhe jam keq, jam keq, jam keq, edhe mua gjithmonë më zbute i zëmra dhe i nisja. Edhe pa pyetur Zotin jam nisja. Pa pyetur Zotin, unë jam nisja. Sepse prekesha nga ndjenjat, është keq, është kshu, kur mora vesh të dashur. Ajo me lekte mia ikte me pushime, me pushime, e kuptoni? Pra, thesarit e mia që unë punoja nga mëngjesi në dark, ajo ikte me pushime. E dini ju se si jam djerë? E dini ju se si jam djerë? Po, a ishte Zoti fajtori? Ja, unë nuk mund të shkoja të thosha Zotit që pse Zot ajo më barikshu. Ja, unë nuk pyeta Zotit. Unë lija ndjenjat e mia, unë prekesha nga historitë e saja, pa pyetur Zotin si është e vërteta. A ti jap këto financat e kajo? Për mua ishin floria të financa, për mua ishin diamanta të financa. Sepse edhe unë isha duke ndërtuar shpinë, unë lija dritarën pa bërë, unë lija platën pa bërë, për të ndihmuar atë sepse më thoshte, jam keq, s'kam bukë të ha, kam djalin sëmure, kam vajzën kështu e kam vajzën ashtu, kam burin smur. Edhe kur qova që ikte me pushime, edhe ti ndjesh, wow! Po kjo qa është? Po pra, edhe këto janë thesare që ti ja u hedh derave. Prandaj, ta pyesim Zotin, si ta pyesim Zotin, të marrim kohë në lutje. Para se të bëjmë një gjë, para se të veprojmë. Çdo gjë që ti je. Burim ka një rregull. Gjithmonë do të flenë një natë. Pra, në kuptimin do mendojmë një natë. Mos të lëmë emocionet dhe mendimet tona të marrin vendime. Dhe kështu nuk mund t'i thosha Zotit, të vija t'i thosha Zotit që Zot si ma veri, Zot pse ma i lejove. Po unë i kisha vërë, qa më kështë e për Zotit, unë se kështë e për njërë Zotit. Dhe pasaj më vite i natë, pse dhe isa një motra ime më tha, e di qa, bekoja moj tjetë knaqur në ato pushime, tha, ajtë se Zotit do t'i shtoj më shumë. Pra, s'ke arsye për të ndëjtur e mërzitur, se vetë e ke bërë. Pra, zë motra dhe vëllëse, le të mësojmë vërtet si pas fjallës së Perëndis, mos t'i hedhim diamantët tanë, ose një motër tjetër, një vëllai jon i niste financa, unë s'dija gjë, po pas e kur më thotë që uj, nisa filankës këta, i nisa filankës atë, nuk e jepte atë përqindje dhe ofertën të kisha, jo, i bënte oferta asaj vajzë. Të dashur, vetëm kur dëgjoju, bleva këtë palton 127.000 lekë, e bleva këtë pullovrën këtu, e bleva këtu, vllai jon më ndohu e bot në punë, merr lekë edhe e ta ndihmoj se e ka motor në besi. O të dashur, shikojini ku i hidhni diamantët tuaj. Mos lejoni, Zoti thot, t'i jesh i zgjuar si gjarkulli, por i pastër si pëllumbi. Pra, mos i budala. Në anën tjetër, Jezus i thotë që nëse dikush të bie në anën e djallë, jepi dhe anën e majtë. Por e dini çfarë? Nuk është shkruar se çfarë ndodh nëse ti i ai që të jep një faqe të godet dhe në të majtë. Nuk është shkruar në Bibël. E dini çfarë? Sepse do të tregoj historinë e një boksieri. Një boksier i famshëm, ta i zgutoj të emri pokur, në gutoj të e o them. E tha që ha,
Po, kjo ka bërë fort fare Eriona. Që si do të Eriona, një vëllai kërkovi burrit të saj 3000 euro se se do të të festonte ditëlindje. Mendojeni ju tani. Por do të tregoj një histori të një boksieri, i cili u bëi krishterë dhe një njeri që e kishte inat vete dhe i thotë: "Ah, ju të krishterët, juve tani që u bëri krishterë, a mund të të bie nanën e djathtë, se kështu thotë Zoti juaj, që po të ra nanën e djathtë, jepi dhe smajtë." Edhe thot ai po, edhe ky i bie nanën e majtë. Edhe thot: "Po tani më jep dhe të majtën." Okej, thot ky, kthej në të majtën dhe ky i bie edhe në të majtën. Dhe ky boksieri një tiron një grusht të madh dhe ai bie pa ndjenja në shesh. Kur vjen në vete, edhe i thot: "Po mirë," thot, "a nuk është shkruar në Bibël që po të ra po të kërkovi të djathtë të njëjti dhe të majtën?" E thot ky boksieri: "Po nuk është shkruar se çfarë ndodhi po i godit edhe në të majtën." Pra, do me thënë, çdo gjë e ka një limit. Çdo gjë, ne jemi të pastër, ne jemi të dashur, por nuk jemi budale. Pra, mos lejo që të tjerët mendojnë që jemi budala. Të jesh shumë i dashur, edhe dashuria duhet të ketë një limit. Ne jetojmë në këtë botë, dhe përderisa jetojmë në këtë botë, ne duhet të dim dhe ku i hedhim thesaret. Okay? Pra edhe njerë, mos u jep një qenve çështë shenjë dhe mos i jitni margaritarët tuaj për para derave, që të mos i shkeli me kam dhe të në kthe kundër jush. Pra, një derë nuk di ta vlerësoj kur atë që ti ke. Pra ndaj shiko ku i jep. Haleluja. Laftia i qofë Zotit. Edhe njerë qëndë janë frymrat, e shenjta që ata kërkojnë në shjeta jote dhe që i jepet e drejta vetëm në përmjet mëkateve. Tjetër margaritarët janë gjërat e shtrejta dhe të shenjta që ti ke, vizionet, janë planet për të ardhmen, është besimi jot, dhe derat janë figurativ, njerëzit mos mirënjohës. Njerëzit mos mirënjohës, njerëzit që janë për të të shfrytëzuar, njerëzit që i ligu i përdor për të të vjedhur dhe për të vjedhur si kohën, si gëzimin, si paqen, si pasurinë. Pra, janë njerëz që i ligu i përdor për të vjedhur jetën tënde. Kjo ishte tema për sot. Zoti ju bekoft. Zot, faleminderit për fjalën tënde. Dhe faleminderit Zot që fjala jote është e gjallë. Zoti të qof lavdia, bëhe fjallën tënde, Zoti mi shenë që sot të ketë mbjell në shumë zëmra, të jetë mbjell në shumë zëmra, Zot, dhe gjithë se cili të shikoj, Zot, dhe të pyesi ku është duke i dhenë diamantët e ti. Në emrin e Jezus Krishti, Zot, ne lutemi të na mësosh të dalojmë frymrat, të na mësosh të dalojmë ku të japim, ku të atëshojmë dhe besimin tonë, Zot. Ku t'i japim dhe vizionet tona, ku të tregojmë emrat tona. Ti, Zot, na udhëheq në gjithçka. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Edhe njëherë të dashur, nuk them për qend real. Okej, për qend që ti e mban në shtëpia jote. E kupton? Por në frym qend simbolizojnë demonet. Kurse qenin e dim që është një qenie besnike, por mos të harroni asnjëherë që frymrat demoniake futen edhe tek kafshët, ashtu siç futen tek derë. Pra, ato në rangjet frymërore të errësirës janë të ndara. Okej, janë katër rangje të errësirës që bashkëveprojnë me njëri tjetrin. Dhe, pra, janë fuqit, janë ato Shqip nuk e di tani si i thonë, por do ta bëj një temë tjetër këtë. Por është janë dhe demonët që jetojnë vetëm në sipërfaqen e tokës, që futen edhe në kafshë. Prandaj çdo kafshë që ti mban në shtëpi, çdo kafshë, edhe që ke në kasollën tënde, ver i duart dhe bekoj në emrin e Jezus Krishtit. E dini ju, unë kam dëgjuar një histori
se si njerëzit, i ligu manipulon të njerëzit dhe dilni natën, kur ishte nata, kur ishte hena 12, i thoshtë, e plot, dhe fitni qumshtin e lopëve në fshat, më në fshat, nga fshati jam në fshat atë fundinim, edhe fitni qumshtin e lopës së gjitonit, për shumë. Dhe e dini ju me të vërtet, lopa e gjitonit nuk kishte qumësht, pas 2 ditësh ajo nuk kishte qumësht, dhe lopa e ati tjetrit kishte qumësht. Pra, do të thot që edhe kafshën i ligu i manipulon. I manipulon. Prandaj, kërkoni ndihmën e Perëndisë në çdo gjë. Kërkoni bekimin e Perëndisë edhe në kafshët e shtëpisë tuaj. Po, si thot Nertila, bërin në magji për të shtuar qumshti. Po. Dhe bënin shumë nga këto. E kur thoshte mamaja ime, po si s'mësova, mu si s'mësova. Lopa jon, ne sa kishim lopën, 1 kg qumësht. 1 kg qumësht. Kur ikëm neve në Vlorë dhe e shitëm lopën, 30 kg qumësht. Atje ku e shitëm në ata neve, 30 kg qumësht bën lopa juaj. Ta me po, ne sa e kishim motit, qëta mamaja e kanë thithur, ta. Pra, të dashur, i ligu përdor dhe kafshët. Prandaj, bekojeni çdo gjë që është në pronën tuaj. Sa e un kam një qen, kam një mace, kam pula, sa e un i vëdorën qenit në koka dhe them, gjaku i Krishtit. Merë autoritet në dikë të qenë dhe çdo gjë që i ligu përdor, i ligu përdor dhe syt e kafshve për të spionuar jetët tona. I përdor. Janë gjëra reale. Prandaj duke u lutur mbi to, ti mbyll dimensionet në botën shpirtërore. Ti mbyll dimensionet dhe i ligu nuk mund të spionoj në familjen tënde. I ligu është gjithmonë në gatishmëri, çfarë të kapi një problem, çfarë të kapi një mëkat, çfarë të dëgjoj një gjë që të mund të ketë të drejtë. Po, Lule. Po. Laftia i qof Zotit. Amen, Zoje, Zotit të bekof dhe ty. Pra, të dashur motra dhe vëllezër, është gjithmonë mirë të qëndrojmë në autoritetin e Perëndisë. Është gjithmonë bekim të dim të pyesim Perëndin për gjithçka. Të pyesim kur bëjmë një të mirë, të pyesim kur japim diçka. Të pyesim kur japim vizionet tona. Të pyesim Perëndin ku mund ta bëj. Dhe ai është besnik dhe do na udhëheq. Pra, a da bëri një pyetje si ta kuptoj? Si ta pyes Zotin? Pra, shkojmë në lutje. Mos i marrim asnjëherë një vendim në moment. Të mos themi asnjëherë në moment gjëra, si thot Miranda se kam gjuar asë njerë që ju bënin magji kafshve, po e dashur, po. I ligu gjdo gjë për dorë. Gjdo gjë. Edhe, janë gjëra te për të thella këto faktikisht dhe shumë nga ju nuk i kuptoni këto gjëra, kështu që nuk po i themë të dutje, se doja tani të thosha dhe diçka, por Perëndia më thotë, jo ma, sepse nuk i kuptoni dot këto gjëra. Nëse Zoti do dhe më vërtet do ta shkruaj atë librin, atë do të shkruaj gjitha pastaj. Nëse Zoti do. Nëse Zoti do që atë libër ta shkruaj, atë do të shkruaj gjitha, janë shumë sekrete shpirtërore, shumë gjëra që jo të gjithë i kuptojnë, prandaj dhe duhet të ti them atje ku duhet, domethënë. Pra aq sa Zoti mua më ka treguar, aq sa ai më ka treguar, lavdia qoftë Zotit. Pra kjo ishte tema për sot të dashur. Dhe lavdia i qof Zotit. Në emrin e Jezus Krishtit i Zaura. Në emrin e Jezus Krishtit, çto frymë demoralizuese. I Zaura është një sekret. Dëgjoj mua. Nëse ne kërkojmë të kthejmë familjarët tanë, nëse ne kërkojmë të ndryshojmë familjarët tanë,
atëherë do të thotë që ne kemi humbur fillin. Dhe ne do të përfundojmë shumë të rrëzuar. Sekreti i ne të krishterëve është të mos shikojmë të ndryshojmë botën, por ne ta dimë që Zoti është në ne dhe ne jemi ndryshuesi i botës në përmjet ndryshimit të jetës tonë. Pra, motër Izaura, unë dua të të them që ndryshimi nuk do të kërkojmë të ndryshojmë njerëzit, por ne të ndryshojmë ne sjellje, të ndryshojmë ne situatat, ti duam njerëzit, dhe të mos kërkojmë që ata të bëjnë si duam ne për ti dashur. Zoti na ka dashur ne që në fillim, pa u ndryshuar ne, pastaj dashuria na ka ndryshuar. Nga dashuria ne kemi vendosur të ndryshojmë. Por, ne jemi thirrur ti duam njerëzit. Dhe jo të luftoj post ndryshovi, unë e kam për vetë këtë punë, dhe thosha post ndryshoj burim, nuk e dua dot. Post ndryshoj nuk e bëj dot këtë. Derisa Zoti më hapi sytë dhe më tha, ti ndryshoj. Ti ndrysho dhe pastaj gjithë situata në familjen tënde do ndrysho. Para 5 vitesh, Izaura, un kam dy vajza të mëdha. Ato ishin para 5 vitesh, ishin 13 vjeçë dhe ishin në një periudhë rebelimi. Dhe un kërkoja ti mbaja me zorë në besim, kërkoja të ndiqnin Zotin siç un doja, të visheshin si un doja dhe di çfarë arrita. E qova situatë në shpinë time, në ekstrem. Ato u ben më rebele, u ben më qa të them. Derisa Zoti më tha, ti ndrysho. Ti ndrysho. Pra, unë ndryshova dhe me fëmijët e mi. Ndryshova komplet stilin. Komplet. Dhe unë them që çdo gjë është e mundur për ata që kanë Krishtin Jezus. Unë hoqa dorë, nuk u thash më asnjëherë ku vetë ti e veshur kështu. Pse je veshur kështu? Pse e ke bën këtë vethin tre veth në një vend? Pse e ke bërë këtë kështu? Nuk u thash më asnjë gjë. Po thash Zot, unë lufton të ta bëj me ty. Edhe vendosa ti dua, vendosa të them vetëm fjalën e mirë. Nëse unë nuk do të kisha ndryshuar, jam e sigur që i ligu do kishte fituar dhe unë nuk do t'i kisha më vajzat e mija. Jam e sigur për këta, nëse unë do kisha qëndruar, dua të ndryshoj njerëzit e mi. Jo, unë ndryshova. Dhe qëfar ndodhi nga ndryshimi im? Zoti, bashkoj familjen time. Vajzat e mija u kthyen ashtu si ato ishin në të vërtetë të mira. Pra, motra ime, nëse ne duam të ndryshojmë njerëzit, do përfitoj vetëm i liku. Do ne do të do moralizohemi, ne do humbim kurajon, ne do themi edhe kjo jetë që nga koti, se asnjë s'më dëgjon. Por nëse ne vendosim dhe themi do t'i dua. Nuk do t'i korrigjoj me. Për çfarë zirem unë me fëmijët e mi? Sepse unë i korrigjoja, unë sa i shikoja si ishin veshur, të më shikoje, kështu më binin buzët shumë. Kove të ishu, më tërprove, pëpëpë. Po kur unë vendosa, kam dy vajza dhe një djalë, 20 vjeqe, bërë 21 tani, e dyta bën 19 për 20 tani, dhe djali 13. Pra, isha unë që ndryshova. Isha unë që thasht, i dua kështu si që janë. Dhe fillova po u thosha, më thoshe, si janë veshur? Shumë mirë, ti e gjithë morë yllë. Ti e gjithë, ato më shikonë dhe shetë, është e njëjta mami kjo. Është e njëjta mami. E dini ju nëse unë nuk do kisha ndryshuar, vajza e dytë, kishte vlerë ato që bën tatuaje, kishte bërë një tatu këtu, një tatu me kemba, kishte bërë një tre tatu, nuk i kisha parë. Dhe kishte vendosur që të bente më shumë. Por lavdia i qofë Zotit që unë ndryshova, atëherë ajo mi tregovi dhe më tha, ma shikoj, unë kam bërë tatuazhe dhe më falë sepse nuk bëj me.
Pse se se po të kisha vazhduar unë në rebelimin tim, sa më shumë më thosha ku vishesh, ju më turprua, ju, si do dalish kështu për para prindërve të mi, si do dalish për para kishës time, aq më rebelu sa ta beshin. Prandaj, unë po ju them, Zotin a thotë mundeni të keqen me të mira. Ndryshimi na takon ne. Ndryshimi na takon ne. Le të filloj ndryshimi në ne. Të duam të padashurin, të duam atë që nuk e meriton. Dhe ta bëjmë luftën me Perëndin. Ta bëjmë luftën në lutje, jo me njerëz duke u thënë çka ke bërë kështu, pu, në lutje. Më shumë ne arrim në lutje se sa drejt për drejt me njerëz. Provoj dhe do ta shikosh. Dhe rëndësia që ne të qëndrojmë në Zotin, ne prindrit të qëndrojmë në Zotin, ne të kërkojmë Perëndin. Ne të lutemi për fëmijët tanë, ne të lutemi për burrat tanë, ju të lutemi për gratë tuaja. Dhe Zoti do ta bëj vetë punën e vet. Laftia i qoftë Zotit. Lutemi për burrin e Oriseldës, Oriselda, i cili është të zënë me shefin dhe ka ngelur pa punë, në emrin tanë, Zoti mi shenjtë, unë lutem në ratë të parë që për çfarë dalloj arsye që janë zënë Perëndi, ti të vash paqen në zemrën e ti. Bere paqen, Zot, dhe nëse është një frymë krenarie, për zere, Zot. Çdo frymë krenarie që është futur për të sjellë mbrapa varfërinë, në emrin e Jezus Krishtit, ne e dëbojmë në emrin e Jezus Krishtit. Dhe Zot, ne lutemi që ti të mësosh burrin e Riseldës të di të jeti për unë, Zot. Të di të marrin mbrapa bekimet që janë vjedhur. Në emrin tënd, Zot, dhe hapi rrugët, Zot, i mishenjë që të filloj një punë, ose te ky shefi, ose në një punë tjetër, Zot, por një punë akoma më të bekuar, Perëndi, dhe me financa akoma më të bekuara, dhe ta mësosh, Zot, i mishenjë, se si të mbaj punën. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, beje për bijën tënde, edhe beje për lutjet, për jeshtë lutjeve tona. Në emrin e Jezusit, amen. Po, sidomos kur fëmijët janë në adoleshencë, do me thënë, ne duhet të tregojemi shumë, shumë, shumë të zgjuar. Aty nuk ka më kohë për të treguar kush është të trim, po është koha vetëm për të treguar të zgjuar. Në periudhën e adoleshencës, na duhet zgjuarësi dhe dituri. Edhe me burrat tanë, kur ata janë në faza rëmuje, na duhet dituri dhe zgjuarësi. Prandaj, po t'ja kërkojmë Zotit, a i thot që kërkoni dhe do t'ju jap. Po t'ja kërkojmë Zotit, a i do na jap. Do na jap durim, do na jap dituri, do na jap zgjuarësi edhe stilin e duhur të lutjeve. Dhe të dashur, ne jemi në periudha agjërimi dhe ajo që Perëndia më ka vënë në zëmër, të lutemi demonstrimi i gjërave që janë në fshehtësi. Çdo gjë që është në fshehtësi dhe punon kundër nesh, kundër kishës dhe kundër familjeve tona, ose brenda në familjet tona, po kundër ndërtimit, të demonstrohet. E di, ne vjet kemi agjëruar për këtë demonstrimi frymrave dhe për shumë motra që një horror i vërtet, sepse dolën në dritë shumë, shumë sekrete që ishin fsheu në për familje. Por, ato familje janë bashkë, ato familje janë e luftuan ato probleme bashkë. Pra, kur gjërat që janë në fshehtësi dalin në dritë, do të thotë që ka shans për atë familje. Ka shans sepse kështu ti e di se me çfarë lufton. Kurse kur gjërat janë në fshehtësi, nuk e di për çfarë lufton. Prandaj, të dashur, ne e dim si pas Efesianëve 6, që lufta jo nuk është me njerëzit. Është me frymrat demoniake në vendet qiellore. Pra, është luftrat i kemi në gojën tonë. I kemi në luftën në emrin e Jezus Krishtit për të marrë fitore, po në emrin e Jezus Krishtit. Prandaj nesër ne do të agjërojmë që çdo gjë që është e fshehur, që punon në fshehtësi kundër kishës tonë, kundër fëmijëve tanë,
kundër martesave tona, çdo gjë që fëmijët tan kanë sekrete dhe ne akoma nuk i dimë. Dhe ato janë duke punuar në fshehtësi. Më mirë një motër tha kështu: "U më mirë mos ta di. Më mirë mos ta di, le të bëj çfarë të dua, nuk dua ta di." Por nëse ti nuk e di, do të thotë që ai sekret do të vjedhë familjen tënde. Do të vjedhë sepse nëse fëmia është futur në një drogë, në një rrugë të keqe, atëherë ai shkatrimi vjen. Por nëse të dashur, nëse ne i dim çfarë janë fshehtësinë e tim dhe të luftojmë. Dhe një burr, një i njohur i im, djali i tij ishte dashuruar me një vajzë që punonte në rrugë, që kishte një jetë shumë, shumë skandalose. Dhe ai nuk e dinte. Dhe i thot djalit: "Or djalë, sikur s'më duket kjo nusja për ty. Është për mua, unë do t'a marrë." Dhe djali zëmrohet me babai dhe i këndjeton të kjo vajza. Dhe në fillim kjo nuk i dha rëndësi, tha: "Hajt mulli të ri, atë deshi, atë mori, le t'a marri." Por kur u fut në një kështu dhe tha: "Më po, nëse ka ndonjë sekret, unë dua ta di." Dhe kur dolën sekret, se çfarë jetë e shturur ishte në atë familje. Se si ky djalë, jo vetëm që ajo bënte atë rrugë, por ky punonte gjithë ditën dhe nuk kishte asnjë kohë kërleku, sepse kjo vajza edhe se punonte ashtu, kishte një jetë, do të vetëm ta vite punonte rrugë ashtu punë të pis, ditën tjetër për të ngrënë për restorante, për të blerë rroba nga më të shtrenjtat, në fund të darkës nuk kishte asnjë lekë, prapë të njëjtë gjë. Dhe kur i jati e mori vesh këta, do me thënë, u shokua, por e dini çfarë bëri. Tha, tani që doli kjo e vërtet në shesh, tani di dhe unë se si bëj. Një të marrë një 3-4 burra të fort nga fisi. Në Gjermani kjo historia, në Gjermani, jo në Shqipëri. Edhe një ta shikuar, kur është këtë quni në shpi. E pa, nuk i tha atë qunit që hajde në shpia, do rrish në shpi se dua ma të ba. Jo, nuk i tha. Një të marrë këta të fushurin dhe fort, një të vajtur në shpi, është familja ime e këtë burja, janë të familjes time, po e më tregoj tani, nuk e di qa do më thot, po e thet tani. Një të marrë këta të fisit tjetër, këta të fisit, një të vajtur, e pa këtë qunit ku ishte, sa e pan që u fut në shpi, një të vajtur të gjithë, një të hapë shqyër derë, një të amanë këtë sunit, e ka marë me zorë, a i zdonte, a ta e morë me zorë, një të atësuar në shpi të tyre. Edhe vuri roje një nga pushurin që është si trimi makëshu, edhe i tha: "Nuk do të lesh as të dali, as që kundi, unë do të ushqej," deri sa i të e që dorë komplet presa i vajtë. Edhe për jetës që ka bërë tani, sepse ai kishte filluar pastaj ashash se të rrish me njerëz të shkatruar, të bësh një jetë të shkatruar. Kishte filluar ashashin, kishte filluar drogra dhe sa dorin vetëm mbyllur. Edhe e mbajti në arrest shtëpie, më duket 5 muaj rresht, ha? Edhe gjithmonë që telefononi me mamanë e ti, që më thoshte: "Alt, e di çka kemi bërë që bopo," edhe i thosha unë: "Ki durim, sepse për deri sa a i veproj kështu, është më e mira për djalin të. Ju a i shumë i egër me djalin, lere motër, sepse Zoti për deri sa a i nëzori gjera në dri, e ka dhe një shpëtim." Pas 6 muajsh, kur a i vërtet u la komplet, erdi në trut e kokës, erdi pas a i gjeti një pun, e qovi jashtë Gjermanisë, ndeti 2 vjet atje, i qovi në një specializit, sa ishte dhe inxinjer, ishte që një zgjuar, po, kër i ligu futet, nuk pyet me përshkot të larë, për rëqua, a ishte vërtet i djali zgjuar. E qovi për një specializim në Holland, atje u dashurua me një vajz, shumë të bekuar ajo vajza, dhe tani, e di si ka thënë, një ditë të oba të falen dhe roj, që më shpëtove jetë. Pra të falenderoj që më shpëtove jetën, po jati nuk mund të shpëtonte nëse gjërat nuk do të kishin dalë në dritë. Nëse ai nuk do të kishte ditur çfarë është me të vërtetë me djalin e vetë.
Prandaj, ja vlen të agjërosh dhe të thuash Zot, çfar do lloj gjëje që është në fshehtësi? Çfar do lloj gjëje që është tek fëmijët në fshehtësi? Çfar do lloj gjëje ti je? Edhe në martesën time, nëse është një gjë në fshehtësi. Edhe në financat e mia, nëse është një gjë në fshehtësi. Le të dali në dritë. Sepse kur ne dim se çfar është, dim dhe të luftoj. Ok? Prandaj të dashur, le të bekojmë të gjithë të krishterë të që janë të gjithë motra dhe vëllezri, të gjithë njerëzit, le t'i bekojmë, Zoti t'u hapi zemër për gjithë shka dhe bëu pjesë e këtij agjërimi. Bëu pjesë e këtij agjërimi. Fiona më shkruan që thot sa njerë, qdo njeri e bën nga halli. Nuk e di, Fiona, unë nuk e di të ketë një njeri nga halli të dali të bëja të punë. Do me thënë, unë me dojë që ka gjithmonë një zgjidhje për një punë të mirë. Sa e tha, unë flas nga halli mund të ketë, për shumë ishte një vajzë që unë fola para disa kosh, dhe ajo e bënte nga halli sepse ishin disa burra që ata e kishin marrë, dhe e detyronin që ajo të bënte atë punë. E detyronin dhe e vinin në presion, do të vrasim maman, do të vrasim këtë, do të lëm pa bukë, do të bëjmë këtë, bile e ri dhe e rifnin që ajo të mund të bënte atë punë. Kjo është vërtet nga halli. Por nëse një njeri e zgjedh vetë, atëherë kjo nuk më duket se është nga halli. Më dhanë kështu me ndoju, nuk e di tani se çfarë me ndoni ju. Indriti thot kështu, Indriti tek Facebook kështu anë kështu, edhe ne burat kemi halle e plot, po tani si ta bëjmë, dalim rrug. Pra, mendoj që atëherë të dashur, agjërimi fillon nesër në orën 4 deri të dielën, deri të ditën tjetër në orën 8 të mëngjesit. Pra çdo ditë ora 4 deri në 8 të mëngjesit dhe unë mendoj që lutja nesër është demonstrimi i gjërave. Pra demonstrimi i gjërave që janë në fshehtësi në familjen tonë. Dhe ne akoma nuk i dimë. Sepse kur i dimë, dim dhe ti mbyllim vrimat ku janë. Kur nuk e di, prandaj, kjo do jetë agjërimi jonë nesër. Po, po jemi që të hënëm, pra, kemi gjithë javën në agjërim. Luljeta thotu ne fillova që dje, po, ne kemi që të hënën, që kemi filluar që të hënën orën 4, që kemi filluar agjërimin, dhe jemi çdo ditë në agjërim. Pra, kemi qenë këto dy ditë për martesat dhe familjet, dhe nesër jemi për demonstrimin e gjërave në familjet tona. Pra çdo gjë që është në fshehtësi, të dalin në dritë. Okej? Okej, të dashur. Atëherë, çfarë thoni teminat në mirë? Zoti ju bekoft, Elia po na pret që të futet live. Zoti ju bekoft, natën e mirë, paqja e Perëndis në ju. Në emrin e Jezus Krishtit lutem për lulen, asnjë infeksion mos të ketë në emrin e Jezus Krishtit. Dhe operacioni jot të doli mirë, lavdia i qof Zotit dhe mirë do të qëndroj dhe shërit për ty dhe asnjë infeksion në trupin tënd dhe asnjë antibiotik më mos të të duhet. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Zot faleminderit e bekuar qof kjo natë. Paqja jote qof me ne Zot. Ne do bëjmë çdo ëndër që vjen nga i ligu Zot dhe vetëm ti, ti je ai që të udheqësh ëndrat tona dhe gjumin tonë. Në emrin tënd, Jezus, paqja jote me ne dhe na udhëq sot në gjithçka dhe mbrojtja jote, Zot, për familjet tona. Mbrojtja jote, Zot, i mishenj për jetët tona dhe shëndetin tonë. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Natën e mirë, Zot ju bekoj. Motër dile dhe ne të bekojmë specialisht ty sot, Zot i të bekoj, paqja e Perëndis në ty dhe Perëndia të dhënë kohë me bollëk.
që edhe të shërbesh. Laftia i qofë Zotit. Natën e mirë, Zoti ju bekof, gjumë të ëmbël. Atëherë po mbyll të parin Instagramin, Zotit bekof, Nertila, Denisa, Maria, Oriselda, Ridldi, natën e mirë. Zoti ju bekof, Facebook, gjaku i Krishtit mburoj, Krishti është besnik. Natën e mirë, nesër në orën 10 kemi Elvirën, dëgjoni Elvirën, nesër në orën 20, në orën 7 kemi Gentën, 7:30 Genta, në orën 10 kemi Elvirën, në orën 7, 19 kemi Bijën e Zotit, në orën 21 kemi Pastor Festimin, në orën 23 kemi Elia, në orë 24, Leonora, por gjithmonë kur ka kohë Leonora. Edhe motër dile është e lirë, vetëm kur ka kohë, gjithmonë që ka kohë motër dile të futet. Pra, është e lirë të hyjë kur ka kohë. Pra, e kemi komplet motër dile të lirë. Po, Elvira Shkullaku, ja. Natën e mirë.